А по дрессингу се на ту морфология. А? Героя. Це є на той дискут. Речки там є. А де тут тот намір? Ха? Що тут тот намір? Що тут намір? Що тут тот намір? Бурделя де ні на турпора ксай. О, що ти мені пошо? А бурделя ми смедаль. Ну що ми даль на пошті? Є, потім не гар турпом, я масани. А? Окей. Диспозиціоном там. Це мони масани за факт. Окей. Грігаме. Hai dai, vedi il mio, ma non ho poco quello da me. Ma non ho. Se non ha per voi un scurti declarato, ma se ne chiudete io e c'è un altro. Se non scurti in azzurro. Ah, plumo o plumo? Niente. Prima il coffee. Non dai che il suo gente microfono. Non ho fatto una ragione. Ashtë të kejtë qikë nëjë të? Kësë fa. Good question. Që me fëtë? Përshëndetje, po ju them, kolektivi ma shumë sfestojmë këtë vit për 8 mars. Që apë, shua që për lidhë? Kolektivi ma shumë sfestojmë i përbëm prej aktivistve, aktivisteve, studentve edhe studenteve, organizatave të shoqërisë civile, këtë vit me 8 mars organizon përsëri marshin tradicional, këtëherë me temën kundër patriarkatit që vretë. Me këtë ras na kemi vendosë që me targetu gjithat dhunë edhe vrasje që pëndodhin ndaj grave vetëm për faktin se ato janë gra. Kështu kemi me dalë me marshu si gjithmonë në për Prishtinë, po në këtë iniciativë bashkohen edhe shumë komunat e tjera në për qytetet e Kosovës, për cilat ka me folë ma shumë qëndresa. Përshëndetje, si vjetë marshojmë së festojmë do të mbahet në 15 komunat të Kosovës, për ne kjo është mjaftë të rëndësishme përshkak që është gjithë përfshirëse dhe se cili individ i cili donë me marë pjesë në marsh e ka mundësin me marë pjesë, gjithashtu e kemi edhe thirjen për qashaf me u vendosë në për balkone dhe kjo ka të bëj me ato me personalin dhe politiken, do më thonë vendosjen e personalis jashtë dhe në politike. Na
arrit me ndihmu këto marshimet e juja deri në zgjidhjen e ndonjë rasti? Ideja e marshit i cili organizohet çdo vit për 8 mars nuk është domosdoshmërisht me arrit një qëllim të caktuar, kjo thjesht është simbolik që na bashkon me ju tregu edhe grave edhe vajzave që kanë një kolektiv të tonë, po them që i përkra edhe i ndihmon ato, specifikisht në sfidat e tyne që është një e drejt shumë jetike, e drejta për me qenë të sigurt, ose e drejta për jetë e cila i është mohu shumë grave dhe vajzave, sidomos gjatë vitit të kaluar edhe fillim vitit të 2021-s. Mi përcjell gjatë pandemisë çështën e grave që është rritë dhuna në familje. Gjatë pandemisë është rritë raportimi edhe kjo neve na ka gëzu sepse është përfaq një farë vedisimi të grave dhe vajzave që kjo dhunë duhet me u, që ju ndodhë aty në duhet me u raportu. Jo gjithmonë është gjithë një guximi tillë të i ditë edhe sfida që edhe institucionet nuk janë shumë përkrase edhe nuk i trajtojnë me prioritet edhe me seriozitet rastet e dhunës ndaj grave. Shumë herë na shohim që edhe kur gratë edhe vajzat janë viktima të bashkëshortëve ose të familjarëve të tjerë kur ato vdesin prej dorës së bashkëshortit, kanë qenë shumë herë raste kur ato e kanë lajmëru dhunën disa herë në institucione, por nuk kanë gjetë mbështetje. Dhe kjo edhe një herë me marshin e kthejmë vëmendjen ka institucionet që këto raste duhet me u trajtu me prioritet edhe me seriozitet, për ndryshe kemi me vazhdu me protestu, kemi me vazhdu me i kërku të drejtat bazike të grave, qoftë ekonomike, qoftë politike. Qysh ka me qenë organizimi, a mund është me nga tregu pak ma në detaje, fat që është edhe brand edhe në ambientin privat të shtëpis, edhe në ambient publik, qysh është marshit që fat në 15 komuna, apo? Shumë lajmi mirë për neve është që 15 komuna, ose ma mirë me thonë gjitha rajonet e Kosovës janë bashku këtë vit, me simbolikën e qarshafëve, ndërsa sa i përket marshi kryesor ka me umbajt në Prishtinë, me këtë rast po është frydzoj me iftu gjithë me ju bashku marshit pavarësisht masave, përshkak se edhe pandemisë në të cilën gjendemi. Na kemi me usiguru që ka me umbajt distanca dhe se cili aty ka me pas maskë. Nisemi prej sheshit Zahir Pajaziti edhe vazhdojmë në për trajektorën, si me thonë që e bojmë gjdo vit tradicionale në marshojmë sfestojmë. Gjatë kohës sa para kalojmë në shumë institucione publike kanë me u shfaq ose kanë me u shpalos qarshaf të cilat kanë thirje konkrete edhe të cilat e targetojnë gjithë dhunën edhe vrasje që kanë do ndaj grave këtë vit. Pak ma, shto? Po kaloni krejt atë nalë, përpo. Okej.